nuk është as pak e motivuar, as nga ndonjë paragjykim i drejtë për drejtë për të arriturat e padiskutueshme të Shqipërisë në agendën evropiane, përkatësisht në 5 prioritetet kyçe, gjë që është konfirmuar edhe në raportin e progresit, dhe as nga vënja në pikpyetje e domosdoshmërisë për hapjen e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian, gjë që është konfirmuar edhe sot në konkluzionet e këshillit të çështjeve të përgjithshme, por vjen drejt për drejt nga mungesa e kohës së mjaftueshme për vendimarrje të përgjithshme, veçanërisht për shkak të procedurave të brendshme të disa vendeve antare. Vetë konkluzionet me numër 38 dhe 39 për Shqipërinë, ashtu sikurse edhe për Maqedoninë e Veriut, bëjnë tërësisht të qartë dhe botërisht të ditur se në mungesë të kohës të mjaftueshme dhe krahasuar me rëndësinë e çështjes, vendimi për hapjen e negociatave duhet të merret në mundësinë e parë objektive dhe jo më larg se dita e fundit e kalendarit të muajit tetor në dhe përputhje me agjendën e rregullt të Këshillit. Raporti i Komisionit Evropian në këtë vit, mes tjerash edhe për shkak të klimës elektorale në Evropë në përgjithësi, por edhe për shkak të disa shqetësimeve politike në vendet anëtare në veçanti, është publikuar me vonesë. Në fund të muajit maj, duke lënë pothuajse më pak se 3 javë kohë për reflektim mbi rekomandimet e Komisionit dhe shqyrtim të fakteve mbështetëse të tij. Kjo vonesë në publikimin e raportit tashmë është duke u manifestuar edhe në vonesë në vendimarrjen e Këshillit. Sidoqoftë, është me rëndësi fundamentale se sot Këshilli vlerëson edhe shprehimisht në mënyrë pozitive raportin e Komisionit për hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe konsideron se raporti i Komisionit është referenca qendrore e dëshmia e patjetërsueshme se Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet e nevojshme për të filluar procesin e bisedimeve për antarësim. Vetë Këshilli, pra shuma e vendeve antare në mënyrë konsensuale, në konkluzionin numër 39, vlerëson pozitivisht, jo vetëm përmbushjen e rekomandimeve të Komisionit, por edhe plotësimin e plot të kushteve që janë paraqitur në datën 26 qershor të vitit 2018, përkatësisht vitin e shkuar. Në mënyrë të drejtë për drejtë, kjo premis i largon të gjitha dilemat nëse performanca e qeverisë në agjendën evropiane ka qenë përmbajtësore dhe nëse transformimi i Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian ka qenë thelbësor. Shqipëria natyrisht nuk mund të përcakton agjendën e vendimarrjes së Këshillit. Sidoqoftë, Shqipëria mund të përbush të gjitha kushtet teknike të paraqitura nga vetë Këshilli. Prandaj, duke u mbështetur në zotimin e prerë të Këshillit dhënë sot për një vendim të qartë dhe substancial, jo për të diskutuar në tetor edhe një herë nëse negociata duhet të hapen ose jo, por në fakt për të marrur një vendim të prerë për të dhënë kohje të padiskutueshme procesit të avancimit të mëtejmë në agjendën evropiane, Shqipëria mbetet shpresë plot për një vendim pozitiv së largu në muajin tetor. Shpresa jonë, në fakt, nuk do të thot pritje pasive, por duhet të merë trajtën e një angazhimi aktiv për t'i paraprirë pozitivisht vendimit të tetorit për hapjen e negociatave për antarësim. Shtyrja e vendimarrjes, sidoqoftë, nuk është një lajm inkurajues për Shqipërinë. Nuk mund të jetë një lajm inkurajues sepse Shqipëria ka merituar hapjen e negociatave që vitin e shkuar, në qershor të vitit 2018. Vonesa e vitit të shkuar nuk është shkaktuar as pak nga rezultatet e padiskutueshme të Shqipërisë në agjendën evropiane, por nga shpërputhja midis rekomandimeve teknike të Komisionit dhe llogarive politike të Këshillit.
Nga kjo pikpamje, nënvizoj, Shqipëria ka merituar hapjen e negociatave që vitin e shkuar. Sidoqoftë, vitin e shkuar, Shqipëria ka filluar procesin e screening, shqyrtimin analitik të legjislacionit evropian, që në fakt nga pikpamja teknike, është edhe faza fillestare e hapjes së negociatave për antarësim. Gjykuar nga kjo perspektiv, që nga viti i shkuar, Shqipëria nuk ka humbur asnjë moment në agjendën evropiane të saj. Ka ardhur koha sidoqoftë që ky përparim teknik të marrë edhe trajtën e një procesi të përcaktuar politik. Ndaj, sot, më shumë se kur, në këtë periudhë e veçanërisht në këtë periudhë, përpjekjet tona duhet të shtohen në mënyrë që të sigurojmë një vendim pozitiv në tetor. Shtyrja e vendimarrjes për hapjen e negociatave për antarësim nuk është as shkas për sjellje të matura politike, por as nuk duhet të përkthehet në rënje të energjive reformatore. Në këtë periudhë, Shqipëria duhet të vazhdojë për kushtimin e fortë e përpjekjen e themelt për të marrur vendimin e shumë pritur për nisjen formale të procesit të negocimit për antarësim. Ky nuk është një proces që mund të ndikohet nga disponimet momentale politike, as nga interesat e pjesshme partijake, nga që buron nga vizioni afatgjatë i popullit shqiptar dhe, natyrisht, objektivi i qëndrueshëm i Shqipërisë për të bërë vend antar i bashkimit evropian. Gjykuar nga pikpamja politike, vendimi i sotëm bart një vlerë të tre pesht për Shqipërinë. Dhe këtu kërkoj vëmendjen e shtuar të gjithë se cilit për jush. Së pari, konkluzionet e sotme kanë mundësuar një relacion sintetik midis këshillit dhe komisionit. Raporti teknik i komisionit është vlerësuar pozitivisht dhe është miratuar në parim nga të gjitha vendet antare pa asnjë diskutim. Kjo i vë fund dilemës madhore nëse të gjeturat e Komisionit Evropian janë të besueshme për vendet antare të Bashkimit Evropian. Dhe kësisoj, Shqipëria ka shmangur suksesshëm vendosjen e kushteve të reja në agjendën e saj evropiane. Së dyti, konkluzionet e sotme kanë bërë një trajtim identik të rezultateve të reformave si në Shqipëri ashtu dhe në Maqedoninë e Veriut. Opsioni shumë diskutuar dhe shpesh herë i fryrë mediatikisht për qëllime malicioze politike, sot tërthorazi ka marrur një përgjigje të qartë nga Këshilli. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, gjykuar mbi meritat e tyre të veçanta, do të vazhdojnë të pandara në rrugëtimin e tyre evropian. Së treti, konkluzionet e sotme kanë dhënë një datë tentative të vendimarrjes me afate të prera kohore për një vendim të qartë politik. Rreziku serioz i përfshirjes në një proces diskutimesh pa një datë vendimarrje të qartë është mangur në tërsi. Bazuar mbi këto rezultate sot, Shqipëria duhet të shfaq maturinë e nevojshme, kujdesin e duhur, sjelljen e përgjithshme për të vazhduar me hapa të qëndrueshëm e të fortë drejt ambicies madhore të saj. Me të vërtet, Shqipëria sot nuk ka marrur kushte të reja për hapjen e negociatave eventualisht në muajin tetor. Por kjo nuk do të thotë se Shqipëria nuk duhet të ketë rezultate të reja deri në muajin tetor. Në këtë periudhë, Shqipëria është vënë para një sprove madhore për të ruajtur qetësinë e brendshme, dëshmuar qëndrueshmërinë e institucioneve dhe proceseve demokratike. Dhe natyrisht, sprova e saj është edhe përkushtimi për të përçuar mesazhe politike pro-evropiane në botën e jashtë. Konsolidimi i reformave të Shqipërisë natyrisht se është një faktor kyç që ndikon në një vendim pozitiv në tetor. Në kohën që kemi në dispozicion, Shqipëria duhet të vazhdon përpjekjen e saj përmbajtësore për luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, thellimin e rezultateve në procesin e vettingut,
funksionalizimin e trupave kushtetuese dhe ngritjen e institucioneve të reja gjyqësore. Dhe, po natyresht, mbajtjen e zgjedhjeve vendore me datën 30 qershor, si dëshmi e qëndrueshmërisë politike dhe institucionale, manifestim i drejt për drejt i demokracisë lokale, përkthim të mandateve tek qytetarët për të mundësuar atyre përfaqësimin demokratik në institucione. Zgjedhjet e 30 qershorit nuk janë vetëm zgjedhje vendore tani e tutje. Ato janë pjesë e një sprove kolektive dhe institucionale në shërbim të agjendës evropiane dhe demokratike të Shqipërisë. Sfidë për të dëshmuar përgjegjësinë qytetare, stabilitetin institucional dhe cilësinë e avancuar të proceseve demokratike. Në Shqipëri, me datën 30 qershor në veçanti dhe gjatë mbase gjithë kësaj periudhe të quajtur krize në përgjithësi, nuk do të ketë vetëm ballafaqim të grupeve të ndryshme politike në kuadër të kornizave demokratike, por në fakt gjatë gjithë kësaj periudhe ka pasur ballafaqim të dy mendësive tërësisht të kundërta politike. Nga njëra anë, grupet politike me agjendë reformatore, me idealizëm të pamohueshëm, por shpeshherë edhe të kuptuar realist të rrethanave, në drejtim të përmbushjes së kushteve për hapjen e negociatave, dhe nga ana tjetër, grupet që kanë prioritizuar interesat partijak, janë shquar për nihilizëm absolut, po thuaj se deri në mohim të çdo arriture të Shqipërisë, dhe kanë zgjedhur që të cenojnë rendin kushtetues dhe institucional, qoftë për të shpëtuar nga reforma në drejtësi, qoftë për të vetë zhvilluar elektoralisht. Shqipëria është ekspozuar para një krize të vetë simuluar politike, jo vetëm në dëm të demokracisë brendshme, por edhe në momentin më delikat të agjendës së saj të integrimit. Përkundër, 1100 sfidave, agjenda pozitive e Shqipërisë ka vazhduar jo vetëm pandalshëm, por edhe është zhvilluar në mënyrë progresive. Kjo është dukshme edhe tek fakti që Këshilli jo vetëm që nuk ka ngarkuar Shqipërinë me asnjë kushtesë, por edhe te fakti që Këshilli ka aprovuar gjithë raportin e komisionit në tërësi. Konkluzionet e sotme ofrojnë një bazë solide për angazhime të mëtejme për çeljen e bisedimeve në tetor. Përparimi përmbajtësor i Shqipërisë në agjendën evropiane është konfirmuar që në fund të muajit të shkuar me publikimin e raportit të progresit. Sot, Këshilli i çështjeve të përgjithshme ka pranuar parimisht raportin e progresit, duke prodhuar një momentum të ri në agjendën evropiane të Shqipërisë. Shqipëria nuk do të ketë nevojë për marrje edhe të një raporti të komisionit që konfirmon plotësimin e kushteve të nevojshme për fillimin e bisedimeve për antarësim. Kjo çështje është jashtë çfarëdo dileme tashmë. Sidoqoftë, në këtë periudhë Shqipëria duhet të gjenë zërin e përbashkët midis aktorëve të ndryshëm politik e të intensifikoj përpjekjet e saj në mënyrë që vlerësimet teknike të komisionit t'i përkthej në një vullnet politik afirmativ të Këshillit. Shqipëria, përkundër shtyrjeve e çështjeve që mund të shfaqen ndërkohë, ka vetëm një rrugë. Dhe ajo rrugë është rruga para agjendës së saj evropiane, nga që objektivi për antarësim nuk është çështje e stacionesh momentale politike, por një ambicie madhore strategjike e Shqipërisë në përgjithësi. Është një objektiv i padiskutueshëm kombëtar. Ndaj, qeveria e Shqipërisë është e përkushtuar që ta jep më të mirën nga vetja për ta bërë Shqipërinë më të mirë, duke mundësuar hapjen e negociatave për antarësim më së largu në tetor të vitit 2019. Fundja,
në politikë, ashtu si kurse edhe në jetë në përgjithësi, për vendimet e drejta nuk është vonë asnjëherë. Faleminderit shumë.